Përshëndetje të gjithëve, mi së bashku drejt për së drejti në ekranin e Report Televizionit Sot Live në Shqipëri për të përcjellë tek ju për rreth 3 orë gjitha informacionet në kohë reale me lidhjet tona të drejt për drejta nëpërmjet raportimeve të kolegëve tanë. Pa humbur kohë, shënon 11, ju jo me disa prej zhvillimeve kryesore. Kryes socialist Edi Rama mblodhi në Selin Roz drejtuesit e qarqeve ku po diskutohet mbi procesin e rienergjizimit të Partisë Socialiste. Po ashtu në fokus është analiza e punës në terren, si dhe objektivat e vendosur nga Rama për 50.000 antarësime të reja deri në kongresin e muajit qershor. Ministri i Drejtësisë Ulcimania tha se një kod i ri penal është i nevojshëm, por do të duhet i nënshtrohet një konsultimi të gjerë publik. Drafti që është dorëzuar në Ministrinë e Drejtësisë, sipas ministrit Manja, reflekton 61 direktiva të Bashkimit Evropian. Hetimet për operacionin Tempulli 3 kanë bërë të ditur se për të kryer shpërndarjen e lëndës narkotike, grupi përdorte një numër celular që funksiononte 24 orë për të kryer porosi si një call center në Laprak. Pas porosive, droga e porositur dërgohet e konsumatori për mes shoferve të taksive. Konf Industria mbështet vendimin e qeverisë për mos përsëritjen e koncesionimit privat të pullave të akcizës dhe mbetjen në zotrim të shtetit. Si pas Konf Industrisë, koncesioni pullave të akcizës kushtoi më shumë se 150 milion euro kosto të paarsyeshme shtesë ekonomisë të vendit, bizneseve dhe nuk pati asnjë ndikim të prekshëm. Moti i keq me stuhi dhe erë ka përfshirë vendin ku në Durrës për shkak të forcës së detit 5 ballë është ndaluar që nga mbrëmja e sentes lundrimi i mjeteve të vogla të peshkimit. Kapiteneria e portit të Durrësit bën me dije se lundrimi i trageteve ka vjuar sipas grafikut pa pasur shtyrje të orarëve. Turqia pezulloi të gjitha marrëveshjet tregtare me Izraelin për shkak të luftës që vazhdon në Gaza. Ministria turke e tregtis tha se masa do të jenë fuqi derisa Izraeli të lejojë kalimin e ndihmave në mënyrë të pandërprerë në rripin e Gazës. Ndeshja e tretë e gjysmëfinaleve të play-off në basketbol për meshkuj mes Teutës dhe Vllaznisë nuk përfundoi pasi në pallatin e sportit Ramazan Jala u luajt vetëm pjesa e parë dhe mishët nga Shkodra pretenduan se tabela që më atë kohë nuk ishte sakt, duke u tërhequr nga ndeshja.